Mirë, ju premtova që kemi mi ndjek vendet në cilat jetojnë njerëz më zgjati, po para se të shohim çka ka në botë, duhet ndalemi së pari të shohim çka po ndodh në Kosovë. E është një nisë më mirë në qytetin e Gjilanit, atje drejtoria komunale e arsimit përmes një urdhërese ka ndaluar mbajtjen e kurseve private brenda dhe jashtë institucioneve edukative arsimore me nxënës që mësimdhënësit i mësojnë edhe në shkollë. Mbajtja e kurseve me pagesë për nxënësit të cilëve u japin mësim në shkollat publike, arsimtarët e pozicionuar në sektorin publik konsiderohet si shkelje e rëndë e detyrave të punës të parapara me ligj. Ne e vizituam shkollën Thimi Mitko që ka afër 2000 nxënës dhe 112 mësimdhënës. Llogaritja se në këtë shkollë në Gjilan organizohen 10 kurse nga mësimdhënësit për nxënësit që u japin mësim. Sipas shumë fjalëve të prindërve, ndoshta jemi ndiku pak që e kam nxënësin të filan mësuesi, vjen kurs, nuk vjen kurs, ndoshta këto pak do të ndalen këto problematika që nuk janë edhe të vogla. Është një punë që duhet shkohet ndoshta deri në fund. Këtu kanë inspektorët e punës, inspektorët e arsimit, e kanë duhet të kenë një punë shumë voluminoze, sepse në Gjilan ka shumë shkolla, 26 shkolla në këtë nivelin e Gjilanit, dhe sigurisht duhet të mbikëqyrën, të kenë realisht mbikëqyrje pak më të madhe në këtë aspekt. Nuk është, urdhëresa nuk është që të ndërprehen të gjitha kurset, është të ndërprehen mësimdhënësit të mos punojnë me nxënësit që ju japin mësim. Kjo me të vërtetë do të ndikojë shumë në zhvillimin e fëmijëve. Kjo urdhëresë nga drejtoria e arsimit të Gjilanit ka të bëjë vetëm me mësimdhënësit që ftojnë nxënësit e tyre në kurse private. Ka pasur shumë raste në këtë komunë, por edhe në komuna tjera të Kosovës, kur nxënësit janë kurtizuar me shkuarje në kurse tek mësimdhënësit e tyre. Sidomos janë kurtizuar nxënësit për matematikë, fizikë edhe gjuhë angleze. Derisa në Gjilan për këto kurse fëmijët kanë paguar 10 euro, e njëjtë në Prishtinë është paguar 20 euro. Nuk po them që fëmijët nuk kanë nevojë për të që ashtu më thojë sa kurse shtes, po me gjitha të jo të kushtëzohën fëmijit për një not, apo në mënyra se si që përvolet në për opinionet të ndryshme, kurset ndoshta jo të quj kurse, po duhet të ketë orare shtes, po jo të kushtëzohën fëmijit, ose jo të ndoshta menzanst me cilët punon pikrisht në shkollë. Edhe prindërit në Gjilan kanë mirëpritur këtë hap të komunës për ndalimin e kurseve private për nxënësit e shkollave publike. Kjo metodë sipas tyre ka krijuar ndarjen mes nxënësve, kushtëzime, por edhe probleme me që shumë familja nuk kanë pasur mundësi për pagesën e kurseve. Kjo formë e organizimit kurseve është kesh kuptu dhe mandej është kesh menaxhu në disa raste caktuar dhe besoj që kjo ndoshta do të jetë një të paktën një akt juridik që të ndaloj këto forma të cilat nuk janë të rrezikshme për fëmijën, sepse kursi është mësim plotësues dhe fëmia mund të avancohet, po e rrezikshmja ka qenë që këto kurse me disa prej mësimdhënësve janë keq përdorur në kur ka ardhur pyetja e notimit të nxënësve në shkollat përkatëse. Drejtori i arsimit në Gjilan e mbron urdhëresën me arsyetimin se nxënësit duhet të edukohen në shkolla publike e jo në shtëpi private hapësira jashtëshkollore që janë të ndaluara. Një prej arsyeve që ne kemi marrë këtë hapë kanë qenë ankesat e shumta të prindërve dhe të atyre prindër që me papëmundësi të bëjnë fëmijët e tyre pjesë të kurseve dhe kurzimet klasike, më pastaj edhe format të kurzime operuese, rezultate nxjerra, cilësia. Kjo ka bërë që ne të marrëm një vendim dhe të ndalojmë gjitha kurset private me mësimdhënës me nxënës të vetë. Këtë vendim të drejtorisë arsimit që mos të organizohen kurse për nxënësit nga mësimdhënësit e përkrahen edhe shkollat e licencuara për kurse. Mbajtja e kurseve të mësimdhënësit me nxënësin e vet bjen ndesh si nga ona etike dhe ashtu ligjore. Çka unë si mësimdhënës i matematikës nuk e kisha preferu që me nxënësit e vet me mojnë nxënës. Mësimdhënësi kurse shtesë të matematikës. Jo vetë kërë organizu kurse të tila, kërë organizu me mëzënës të klasës të uaj? Jo, mëni me pëllirisht, shkollën, dretërien, prindrit, kreti këm klasë të nota, asë një mëzënës të një se kam. Rastet e kurtuzimit të notës nga mësimdhënësit me anën e kurseve private nuk janë të rralla.